Mirë se u rikthyet vijëm, jemi drejt për së drejti së bashku në studio live në këto momente në Report Televizion, ndërsa të gjithë besoj se kemi interes të dimë se si do të vijojnë orët në vijim moti, ku kemi pësuar të gjithë një valë të nxehtë gjatë ditës së sotme dhe jo vetëm edhe dje, por me rëndësi mbetet se si do të parashikohet në fakt edhe për ditët në vijim. Temperaturat kanë qenë të larta, por për të mësuar se sa kanë shkuar ato dhe cila ka qenë zona më e nxehtë gjatë ditës së sotme, kam në një komunikim të drejtë për drejt Hakil Osmanin nga Meteo Alp Sinoptikan. Përshëndetje, Hakil. Përshëndetje. Ndalemi pak në motin që ka karakterizuar orët e fundit në vendin tonë, ka qenë shumë nxehtë në fakt, sa kanë arritur temperatura dhe cila ka qenë zona më e nxehtë e prekur sot? Në fakt, po, siç e thatë edhe ju, ka patur gjatë ditës së sotme vlera shumë të larta të regjistruara në territorin shqiptar, ku qytete si Shkodra, Tirana, Fieri, Vlora dhe Saranda janë luatur, kanë shënuar dhe vlera 39 gradë Celsius. Qytete si Elbasani, Gjirokastra, Berati janë luhatur në 40, në 40.5 gradë Celsius, ndërsa zonat të cilat kanë shënuar dhe vlerat më të larta termike gjatë ditës së sotme janë Kuçova, është Uravaj Burore, po ashtu Belshi, kanë shënuar në vlerat të 21 gradë Celsius, 21.6 gradë Celsius. Pra, këto janë dhe zonat gjatë ditës së sotme që kanë shënuar vlerat më të larta termike. Ndërkohë, si parashikohet për të vijuar motin orët në vijim, do të jenë temperaturat e larta sërish problem për vendin tonë, Hakil? Dhe orët në vijim, në fakt, mbeten temperaturat e larta, edhe pse do të kemi një rënje gjatorve të pasdite, do të jetë një rënje nga datë e vlerave termike, mbeten edhe gjatë ditës së nesër me vlerat termike të larta, do të ketë një rënje të lehtë të tyre në zonat veriore dhe pjesërisht qendrore, ndërsa jugu mbetet pothuajse në të njëjtat vlerat të ditës së sotme, gjatë ditës së nesërme. Kryesisht në vlerat maksimale, pasi dhe vlerat minimale kanë pasur një rritje të ndjeshme të tyre, ku vlerat minimale në zonat malore janë luhatur në 18 gradë Celsius, 18-19 gradë Celsius, ndërsa në urtësirën perëndimore janë shënuar edhe vlerat deri në 28 apo 29 gradë Celsius. Po flasim vetëm për muajin e parë të stinës së verës dhe kemi këto temperaturat e larta dhe këtë motë të nxehtë, ndërkohë që mund të themi për vijueshmërin në muajt korrik dhe gusht, Hakil, nëse kemi një parashikim për këtë. Në fakt është ende herët për të folur për dy muajt e mbetur të stinës së verës, por sigurisht në momentin që do të kemi qarkullim të masave ajrore të cilat vijnë në veriun e kontinentit afrikan, pritet të kemi vlera të larta termike. Zakonisht valët e të nxehtit që prekin territorin shqiptar qëndrojnë 6 dhe më shumë 6-7 ditë në territorin shqiptar, ndërsa kjo valë në fakt edhe pse ka qenë një valë që ka sjell temperatura shumë të larta, pritet që të largohet në fundjavë, duke bërë që këtë fundjavë për fat të mirë të kemi një rënje me të paktën 4 gradë Celsius deri ditën e dielë të vlerave termike, duke bërë që maksimumet në territorin shqiptar të luhaten në vlera 36 apo 37 gradë Celsius, nga 41-41.6 gradë që po shënohen gjatë ditës së sotme. Pra mund të freskohemi disi në fundjavë, le të themi kështu, nga moti dhe nga temperaturat, nuk do ta kemi këtë të nxehtë kaq të madh që po përjetojmë këto ditë. Në fakt, po, një fenomen tjetër i cili do të ndihmoj në ndjeshmërinë e temperaturave do të jetë edhe parametri i erës, ku pritet të bëhet më i dukshëm në territorin shqiptar, duke larguar kështu lagështiren e ajrit, e cila në fakt edhe nëse temperatura shënon 41 gradë Celsius, ajo ndihet si 45 apo dhe 46 gradë Celsius. Parametri i erës do të bëjë të mundur largimin e lagështirës në ajër, duke bërë që edhe temperatura të ndihen më pak. Shiu nuk duket gjëkundi, ja? Në fakt, po, pritet që të kemi një mot të kthjellët edhe gjatë kësaj fundjave, të paktën deri në fund të këtij muaji pritet të kemi mot të qëndrueshëm, më shumë thellime në territorin shqiptar, por temperaturat edhe të kenë një rënje të lehtë të tyre sërish mbeten të larta për muajin atë cilin e ndodhemi, pasi duhet të luhateshin në vlera 30 gradë Celsius, momentalisht shënohen 41, por edhe pse do të kemi një rënje të lehtë, sërish do të mbeten në 6 apo 7 gradë më të larta se sa vlera normale. Ju e karakterizua si një periudhë jo normale, atë që po ndodh me temperaturat në vendin tonë. Hakil, nga se vjen kjo vale të nxehtit dhe që mund të themi ndërkohë edhe për vendet e rajonit të Ballkanit në lidhje me këtë situatë të motit? Në fakt, këto temperaturat të larta që po ndodhin jo vetëm në territorin shqiptar, por në gjithë të pellkun e mesdhëut, ja si pasoj e fuqizimit anticiklonit të Azoreve, i cili sjell dhe mundson fuqizimin e masave ajrore të cilat vijnë
nga veri kontinentet e Afrikan dhe sjellin temperatura ekstremisht të larta për vendet në të cilat ato prekin, jo vetëm territori shqiptar është prekur nga këto valë të nxehtit, por po ashtu dhe Kosova dhe Maqedonia e Veriut ka shënuar vlera dhe në 39 gradë Celsius lehtësisht është edhe te i kaluar kjo vlerë, kështu që po thua se gjithë rajoni i Ballkanit dhe pelgu i Mesdheut ka qenë në ndikimin e masave ajrore të cilat kanë sjellë temperatura shumë të larta, por po ashtu kanë qenë të shoqëruara kryesisht me motë të kthjellë. Duke filluar nga fundjava, presim tërheqjen e masave ajrore nga veri i kontinentit afrikan duke u tërhequr më në brendësi të Afrikës dhe duke u lehtësuar dhe duke ulur vlera termike jo vetëm në territorin e Shqipërisë, por në të gjithë rajonin e Ballkanit. Duke qenë se jemi në sezonin e verës dhe sigurisht që përqendrohemi më shumë tek pushimet kryesisht edhe turistike, fundjavën e kemi përpara, ju i ndani me zona, në fakt zona malore, zona bregdetare, zona veriore, jugore e tjerë. Ç'mund të themi në lidhje me zonat bregdetare ku kemi dyndjen më të madhe të qytetarëve të cilët duan të pushojnë, Hakil, ku do të donit ju që të përqendrohej më shumë pushuesi shqiptar, në Durrës, në Jug apo në pjesën që vjen më në veri perëndim, në Shkodër, në Velipoj apo në Shëngjinë e Lezhë? Në fakt, përsa i përket vjes bregdetare, gjatë kësaj fundjavë do të jetë e favorshme, pasi temperaturat do të pësojnë një rënje me të paktën 3 gradë Celsius, duke u bërë shumë më komode për pushuesit, por jo vetëm, për fat të mirë do të kemi edhe më të mirë, gjithashtu dhe prezenca e erës do të jetë shumë e pakët, shka do të bëjë që detit të jetë këtë vetëm një varëzim të lehtë dhe mos jetë problematikë për pushuesit të cilët duan të shijojnë atë. Që mund të themi ndërko për zonat malore, për ata të cilët e kanë qejf klimën e malit dhe mund të zhvendosen atje në fundi javë? Për fatë të mirë, edhe zonat malore të teritorisë shqiptarë do të jenë në mbizotërimin e modit të kthjellët, her pasere gjatorve të pas ditës dhe mes ditës, do të ketë prezencë të pakët të vranësirave, por që nuk do të jenë problematike. Po ashtu, do të kemi dhe një rënje dhe në zonat malore të vlerave termike nga 35 gradë Celsius, që është pothuaj se gjithë shtrirja malore pritet që të kemi vlera dhe në 31 apo dhe 32 gradë Celsius, duke bërë që të jenë kështu dhe zonat malore më komode. Por në fakt, jo vetëm zonat malore dhe zonat bregdetare, po dhe turizmi historik në teritorin shqiptar mund të shijohet pasi vlera termike do të jenë më se komode. Hakil, pyetja e fundit, të lutem na informo. Orët më të rrezikshme të regjistrimit të pikut të temperaturave të larta gjatë ditës kur janë, që qytetarët ta kenë parasysh dhe të evitojnë daljet mundësisht? Orët të cilat duhet të evitojnë daljet dhe vizjet e panevojshme janë nga ora 10:30 deri në orën 3-4, është mirë që njerëzit të mos bëjnë lëvizje në këto fashe orare. Kryesisht moshat e treta dhe fëmijët është mirë që t'i shmangin këto lëvizje, po ashtu dhe vendet e zhveshura është mirë të mos frekuentojnë pasi temperaturat të cilat ne japim 41.6 gradë Celsius janë vlerat të matura në hije, ndërsa në dijet sigurisht që ato ndjenë edhe 4 apo 5 gradë më të larta. Ju jeni sinoptikan dhe specialisti një fushë që meret me motin, por gjithsesi edhe një informacion duhet a keni që temperaturat e larta në këtë periudhë bëhen edhe shkak apo faktor edhe për zjarret që mund të prekin zona të ndryshme, Hakil, apo jo? Në fakt, po, temperaturat e larta krijojnë mundësi për zjarret të cilat ndodhin. Kjo dhe si pasoj, pas të shoqërojnë me një thatësir të lartë dhe nuk ka prezencë të rreshjeve të shiut, në momente që kemi prezencë të zjarëve nuk kemi shiut i cili të mund të ndaloj atë, por ngellet vetëm në dorë të zjarë fiksëve që ta bëjnë këtë punë. Unë të falenderoj shumë për gjithë informacionin që përcollën në këto momente për të reshikuesi dhe report televizion. Falemderit ju.